Përsëritur numrin e vizitorëve vendas dhe të huaj nga ana e drejtorisë së muzeve, është vendosur ulja e çmimit të biletave të hyrjes në të gjitha muzet e qytetit të Korçës si dhe parqeve arkeologjike. Këtë e bën me dije edhe drejtoresha e muzeumeve Fjora Alba Prifti, e cila shpreh se numri i vizitorëve ka qenë shumë i ulët në krahasim me vitet të tjera, kur vitin e kaluar vetëm Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar është vizituar nga afro 20.000 vizitor vendas dhe të huaj. Për të afruar sa më shumë vizitorët vendas, për të njohur, për të pasur mundësin për të njohur nga afër kulturën dhe trashëgiminë e vendit tonë, është marrë një nisëm ku ka një ulje të çmimit të biletës, është bërë në Muzeun Mesjetar dhe Arkeologjik, çmimi tashmë nga data 3 qershor deri në 31 gusht do të jetë vetëm 200 lekë. Dhe çdo të diel është me hyrje pa pagesë. Kështu që janë të ftuar të gjithë vizitorët vendas, por dhe të huaj që ta shohin këtë pasuri të trashëgimit të kulturës të vendit tonë. Sigurisht numri është i pakët, por ka pasur vizitor. Qyteti Korçës krahas muzeve ka edhe shumë shtëpi muzesi dhe asete të tjera të trashëgimisë së kulturës tonë kombëtare. Objekte këto që janë aq të kërkuara nga vizitorët vendas dhe të huaj.